Tema 132, e cila është tema e fundit për këtë libër, disa norma që përfshin të mirat e dynjas dhe të ahiretit. Domthonë autori ka përmendur një hadith të gjatë që ka transmetuar Imam Buhariu dhe Muslimi, përmes së cilit i përmend disa prej rregullave të përgjithshme që ka i vënë muslimanit gjatë ditës së tij. Në këtë hadith pejgamberi sa ka përmbledh disa rregulla, jo krejt, por disa rregulla me një hadith. Dhe autori me këtë edhe ka përmbyll librin. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur të filloj të errët, domthonë të errësohet, mbajini fëmijët të mos dalin nga shtëpia, sepse shejtanët gjendet përhapën në këtë kohë. Më pas kur të kalojnë një farë kohe prej natës, lëreni të dalin. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mbyllni dyert duke përmendur emrin e Allahut, bismillah, sepse shejtani nuk mund të hapë një derë të mbyllur. Lidhni grykat e çalikëve duke përmendur emrin e Allahut. Mbulojini enët duke përmendur emrin e Allahut. Qoftë edhe duke vendosur për së gjëri mbi enë diçka. Fikni kandilët. Dhe me kaq përfundon ky hadith. Pejgamberi sa mi përmend këtë hadith disa rregulla prej rregullave të përditshmërisë tonë. E para thot kur të filloj nata, domthonë kur të filloj më errësu, mbajini fëmijët të mos dalin nga shtëpia. Dietar kanë thonë kjo është kur perëndojnë dielli. Kur perëndon dielli, momenti që perëndon dielli, kjo është koha kur nuk është mirë me lënë fëmijët me dal jashtë. Për arsye se pejgamberi sa më ka tregu pastaj edhe arsyeun pse, ka thonë sepse shejtanët përhapën në këtë kohë. Ka thonë dietar, shejtani zakonisht pozita më e mirë e shejtanit është nata, jo dita, jo drita e ditës. Domthonë shejtani përveç që mund me depërtu çdo gjë, kena vërejt në disa raste që disa kohë dhe disa vende për shejtanin janë më të pëlqyeshme. Nata për shejtanin është më e pëlqyeshme, më shumë ka forcë natën se sa ditën. Andaj edhe në momentin që fillon nata, ai del. E pse jon potencu fëmia, kurse nuk ka ardhur ky udhëzim për të mëdhajt, për të rriturit, po ka ardhur vetëm për fëmijë. Kush e din përgjigjen? Lojë, dalin me luaj, marrin thunë për. Po për shka? Po ajo çka be thotë, ajo është rezultat. Po për shka? Po, mashallah. Po, do të thonë se zakonisht rriturit bëjnë dhikr. Përgjithësi njerëz musliman do të me bëjë dhikr, jo namaz, jo kur dalin pe shtëpis, jo ndaj lexim, ndaj diçka, kurse fëmia zakonisht janë të angazhuar me loja, me kështu dhe nuk janë të ruajtur. Andaj edhe shejtani ma let në çet moment kur del edhe përhapet këtë kohë, shejtani ma let manovron edhe i bën punët e vet me një trop ose një person i cili nuk është i mbrojtur pe dhikrit të Allahut. Nuk është i mbrojtur me dhikrin e Allahut. Dhe fëmia sidomos domthon edhe dietar ka thonë edhe për arsye se fëmia ka mundësi që s'mundet mi kontrollu ndjenjat e veta kur është në lojë. Ju e dini që pej formave kur shejtani hin te njeriu ose dëmton njerin është kur është i gëzuar shumë ose kur është i mërzitshëm shumë ose nervoz që përmeni ai vllau. Domthon momenti kur njeriu nuk e ka kontroll veten. Çdo shejtani mund me depërtu më shumë. Andaj edhe fëmia ka mundësi të luajtën çat shumë preokupohen edhe angazhohen me lojën saqë nuk mundet me kontrollu veten. Andaj edhe shejtani mund me luajt më shumë pastaj në kësaj raste. Për këtë arsye edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka këshilluar që në këtë moment mos milon fëmijët me nejt me qëndru jashtë, pastaj thotë kur të kaloj një farë kohë prej natës, lëreni të dalin. Kjo nuk është për qëllim që pejgamberi po udhëzon po leni fëmijët me dalë natën. Jo. Nuk është kjo qëllimi, po qëllimi është deri kur është ndaluar me dalë. Është kur të fillojnë më bën nata, domethënë pe perëndimit të diellit, kur fillon me ra muzgu i natës, derisa të bëhet natë. Domethënë që bëhet tërë. Kur të bëhet tërë, pastaj edhe nëse dalin nuk është mund që të hadith. Edhe nëse dalin nuk është mund që të hadith. Bile disa dietarë thonë që nëse dalin prapë më vonë, pasi që të kryhet kjo kohë, është mirë që me i knu fëmijëve para se me dalë. Nëse kanë nevojë me dalë jashtë natën. Me ja knu disa sura ose ata vetë me knu dhe pastaj me dalë. Andaj nuk ndalohet me dalë nëse fillon më bën natë, tamam edhe kalon ajo fillimi i natës, ajo muzgu
musgo i natës që fillon me ra masit perëndoi dielli. Çish thot pejgamberi sa këtë hadith. Pastaj thot mbyllni dyert duke përmendur emrin e Allahut. Sepse shejtani nuk mund të hap një derë të mbyllur. Domthonë dyert është për shembull dyert e shtëpisë. Pavarësisht se cilat dyert, i mbyll dyert edhe këto e çon sebepin vend, sebepin e punës tonde, angazhimit tond, mirë po jo vetëm kaq. Po duke përmend Allahu, duke thonë bismillah. Edhe mshël derën. Për arsye se këtu pastaj mbyllen në dy aspekte. Edhe ti që e ke mbyll domthonë në aspektin praktik, edhe atë që e ke mbyll domthonë në aspektin e ruajtjes së Allahut dhe për kujdesës së tij me fjalën e Zotit bismillah, me emrin e Zotit bismillah. Për arsye se ku përmendet emri bismillah, shejtani largohet prej aty. Pastaj thot lidhni grykat e çalikëve duke përmendur emrin e Allahut. Mbulojini enët duke përmendur emrin e Allahut. Dietarët këtu të enët dhe të grykat i kanë përmend 4 dobi. Pse pejgamberi sa na ka udhëzu mi mbyll grykat. A e din dikush në një prej këtyre dobive? Mos me hit diçka mrena prej insekteve. Po, e para, e dyta? Mos me pështyr shejtani. Mos me pështyr dhe shejtani bitu. Mos me hi shejtani, mos e depërtu shejtani aty, po? Po, jo mos me pështyr, po mos me hi shejtani, mos e depërtu aty. S'ka hadith për me pështyr. Na shtika Allahu alem, ama nuk dim diçka. Mirë po e dim që shejtani mund me depërtu te ushqimi. E treta është një çështje interesante. Edhe nuk besoj që e keni dëgjuar. Ushqimet. Jo. Allahu alem, këta nuk e kum, aty nuk ka në mesin e këtyre që Nuk thot më shpejt. Po këta po përmend edhe vllau prapërsisht, po nuk e di këta, nuk e kam dëgjuar. Po ku e ke di këta? Po. Ashtë ka thonë pejgamberi sa një herë në vjet. Një herë në vjet Allahu e lëshon një farë smuje pej qiellit, pej hapësirës. Edhe ka mundësi me hina për ushqime. Me ajër vjen ajo smuj. Edhe çajo enë që është qel, depërton edhe ka mundësi të me hongo që ato ushqime edhe me të rrogë në një smuj. Është interesant për mund kjo hadith. Kjo ndodh veç një herë në vjet. Që Allahu veç një çdo vjet. Që Allahu e çon smundje ngjitse. Ka thonë pejgamberi sa. Smundje mund ka mundësi në grep, ka mundësi në epidemi, në pandemi, në diçka, e çon edhe e çon penaltet. E kush që i ka net gati çtën e çështjeve nuk e godet, nuk e rrok. Edhe e katëta ka thonë dietarët ata që e përmeni edhe vllau, po vetëm në aspektin e ndamjes i shtohet edhe për me rujt prej papastërtive. Domthon, jo vetëm prej domthon mos me hi diçka ndaj insekt, po edhe ndaj papastërti, ndaj frym diçka e keqe, ndaj diçka që ka mundësi me bëu ushqimin të papastër. Nuk këto janë ato që i kanë përmend dietarët. Pastaj thot duke përmendur që mbulojini enë duke përmendur emrin e Allahut, qoftë edhe duke vendosur për së gjërin mbi enë diçka, si shkop. Kjo është edukata e nonave tona. Allah i rujtë e mëshiroft cilat kanë vdekë. Domthon nonat e tona e kanë mësuar këta pe dikujna. E unë si fëmijë më i vogël kur s'kishe kohë me dal mi mbulu end me diçka çysh do të rën krejt, thike nona, thike mu, kum niçi veç më javnuni diçka për me çka dush, mjafton. E kjo është hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Bon shumë prej çështjeve familjare të na janë edukate e Islamit. Çysh kanë met prej fesë tonë, po ka pak tani u deformu me kalimin e kohës, ka pak u deformu për shkak ignorancës, po baza është në Islam. Edhe për fat keq edhe besnitnit shumëta që janë ve Islamit kanë me të na pej domthon prej rrymave ndryshme që kanë ne të na, prej grupacioneve ndryshme që kanë ne të na. Mirë po si kur e lexova, domthon këtë hadith edhe pse e kam lexuar më herët, po kur e lexova këtu më përkujtu thash çështu na kanë mësuar edhe nonat tona na për shtëpia, që nëse s'kish ka me vënue tamam kapakin, veç çitja një diçka shkat më, një shtog, një diçka mjafton. Kjo është vllazni me çu sebepin vën, edhe Allahu pastaj e ruan çdo gjë nëse njeriu mundohet me çu sebepin vën atë sa ka mundsi. Pastaj thot pejgamberi fikni kandilet që rinjt para domon kur të bëni, faktikisht në hadithe të tjera është përmendur kur të bëni me fjet.
te fikja e qirinjeve ka disa transmetime tjera që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, për arsye se ka mundësi me ardh mini edhe me marr zjarmin edhe me kallë shpinë. Ka mundësi me ardh miu, me marr zjarmin edhe me kallë shpinë, dhe kjo ka ndodhur te njerëzit shumë edhe te shqiptar ka ndodhur. Domthonë unë di disa raste që e kanë po minin, po një me kanë po minin i djeg të hi na për shpellë tu e kallë shtëpi. Po, domthonë e ka marr zjarmin, u konën zjarmi domthonë o gjak që kon të në herë të na, e ka marrë edhe ka shku na për dhoma edhe u kallë shtëpia. Unë di raste konkrete. E pejgamberi thot në hadith, mini që e merr zjarmin, pastaj e dirigjon shejtani ka më shku. Qysh me çu për me djeg shtëpinë, për me bë zëllom, për me bë sherr, për me bë diçka keq. Sidomos kur bish me fjet, pejgamberi na ka udhëzuar me fik zjarm, mos me lën zjarm kallë. Dietar kanë thonë, kjo është, sikur që përmeni Ibn Daqiq al-Eidi, kjo është nëse miu ka mundësi me prek zjarmi, por nëse zjarmi është i mbulum, i rrethum tana unë, që janë tash shporedat të na, atëherë kanë thonë, shpresojmë që nuk hin që të hadith. Pse? Se nuk ka mundësi mundzera, jo është e mbulume. Mi po kanë thonë, megjithatë, në aspektin e kujdesit edhe praktikimit të hadithit pejgamberit është mirë me nar zjarmin. Në aspektin e edebit me hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është mirë me nar zjarmin, por nuk hin inshallah në çet hadith. Pra se nuk është diçka e dukshme që mund me marrë edhe me shpërnda. Kjo është e fundit sa i përket këtij hadithi duke lutur Allahun azza wa jall në fund që të na ketë dhënë dobi nga ajo që kemi lexuar, nga ajo që kemi shpjeguar, nga ajo që kemi mësuar, nga ajo që kemi dëgjuar, domosdoshmë së bashku unë edhe ju. Lut Allahun azza wa jall që të na shtoj dijen e dobishme, na mundsoj që të punojmë me atë dije dhe të na lehtësoj që ta përhapim atë dije në mesin e njerëzve. Lut Allahun azza wa jall që të na bëjë të hajrit në çdo vend ku jemi, në familjet tona, në rrethin tonë dhe çdo kund që na shoqëron. Lut Zotin që të na mundsoj që ta përmendim atë sa më shumë që kena mësuar këtë libër, dhikrin dhe format e dhikrit që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ditën, natën, rrugë, shtëpi, para se me fjet, masi të ngritemi, të shku, të kthy, forma ndryshme dhikrit që i kena mësuar këtë libër, e që kena filluar me shpjegimin e këtij libri para 3 vjetë e gjys prapërsisht, dhe me lejen e Zotit e përfunduam. Ajo që ka qenë interesant ose pak domthonë përkujtuese ose me shtin njëri me ndu për vetveten e vet është që ku kena filluar këtë libër, fillim ku i lexojsh me tema thëshmi, thot autori, Allahu e ruajt. Allahu i dha shëndet. Pastaj ka gjysa e librit thëshmi, thot autori, Allahu e mëshiroft. Se pa të vdek do vonë diku 1 vjet e gjys, mbasi që kena filluar me shpjegu këtë libër, pa të vdek jo autori, Said el-Qahtani, Allahu e mëshiroft. Allahu ja boft lulat xhenetit këtë libër që e ka shkruar. Është libri më i shituri në gjithë globin e muslimanëve. Nuk ka libër më të shitur se mbrojtja e muslimanit. Edhe nuk ka libër që lexohet më shumë pe librave, jo me Kur'anin, por pe librave të autorëve se mbrojtja e muslimanit. Ka dhe libra tjera autori begë shumë, i ka dikun fletueshka çështu të lehta, të thjeshta, të mira me hadithe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me fjalë dietarëve, e që kanë to në gjitha bereqet, po kjo libër Allahu i ka shkruar bereqet të madh. Inshallah shaj që ai ka qenë i sinqert me këtë vepër që e ka bëu, edhe Allahu ja ka dhënë bereqetin me pa atë farë gëzimin e punës ti halapa e mash problemin para Zotit ditën e Kiametit. Allahu neve inshallah na lehtëson që me qenë sinqert të drejtë këtë rrugë dhe me ecë në këtë rrugë derisa dalmi para Allahut faqebar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.